Në shekullin e 4 para erës-së u kriju ambrateria Dardane, e cila shtrihej në territorin e Kosovës sotshme e të krahinave tjera përreth. Kufit e saj shkonin veri deri te qytetin Ishit, ose në jug deri në Kukës dhe në rrjedhë në sipërmet Vardarit. Mbreti i parë Dardan që njohim është Longari, pas tjerë dhe mbretrit Bato dhe Monun, rolin kryesor në mbretëri e luajti fisi Dardanëve. Në këtë mbretëri bënin pjesë edhe fisë tjera, ndër cilat e njohin Galabrët dhe Thunatët. Dardania ishte e njohur në botë në lashtë për tokat e saj gjere e pjellore, për punimin e arit dhe për përpunimin e produkteve plektorale. E njohur ka qenë veçanërisht djathi Dardan. Shoqëria Ilire e Dardanëve mbështete një sistemin skllavopronar. Shkrimtarët antik tregojnë se Dardanët kishin kaq shumë skllevë, sa vetëm njëri prej tyre mund kishte deri në 1000 veta, ndoshta edhe më shumë. Secili nga këta skllevër punonte tokën. Në kolufte skllevrit merrnin pjesë në ushtri, duke pasur si prish pronarin e tyre. Mbretëria Dardane kishte krijuar një ushtri të fuqishme dhe të organizuar shumë mirë. Veçoria e luftarëve Dardan ishin se ata hidheshin të gjithë së bashku në sulm, edhe po kështu së bashku të rritjeshin me radhë shtrënguara, duke mos lënë sheshin e luftë sas të plagosur detyrë. Forca e kësaj ushtrie u tregua sidomos shekullin e 3 para Krishtit, kur Dardanët që në gjendje të mbroheshin nga dyndjet e fuqishme të keltëve, të cilët zbritën nga Evropa Qendrore. Madje Dardanët treguan nga dishmëri të ndihmonin edhe Maqedoninë që të përballonte këto sulme, siç dëshmojnë shkrimtarët e lashtë. Historia e mbretërisë Dardane është mbushur me luftra të pandërprera kundër Maqedonisë dhe në vonë kundër Romakëve. Me mbretërinë Ardiane, Dardanët mbajtën marrëdhënie miqësore, por patën edhe konflikte të shtyrë nga aristokracia skllavopronare, që luftonte për interesat ngushta, dhe kjo pati pasoja shumë të rënda ekonomike e politike, si për Ardianët, ashtu edhe për Dardanët. Në mesin e shekullit 3 para Krishtit, kur sundonte mbreti Longar, ushtrit Dardane u përpoqën të shtrinë kufit e tyre deri në brigjet e Adriatikut, duke shfrytzuar faktin që ushtrit Ardiane të mbretëreshte Uta ndodheshin në Epir. Ky operacion ushtarak fillimisht pati sukses, por me kthimin e ushtrive Ardiane nga Epiri, Dardan të detyruan të lëshonin tokat e pushtuara të ktheshin në kufit e mparshëm. Pas kësaj, Longari drejtoi ushtrit e tij në jug dhe pushtoi tokat e mbretërisë Pajone, që ndodheshin në veri të kufive të Maqedonisë. Studiuesit janë marrë me Dardanët dhe Dardanin kryesisht dhe historinë e saj janë të shumë. Autori Jusuf Buxhovi referohet veprës Dardanët, të arkeologut Luan Përzhita, duke u nisur nga aspekti arkeologjik, si njërin ndër faktorët kryesorë që nxjerr në pa themele të një ngrehine etnike në kontekstin shoqëror, kulturor dhe politik. Përzhita arrin në përfundimin se kultura ilire është formuar në këtë trual, në bazë të kulturave më të vjetra të epokës së bronzit, 2100 vjet para Krishtit, nga epokat pararendse, me çrast thuhet se ata janë pasardhës të drejtpërdrejtë të grupeve etnike që populluan këtë pjesë të Evropës që në periudhën e Neolitit, 6000 vjet para Krishtit. Faktimet arkeologjike nga kohë e bronzit, shumë prej tyre dokumentuara nga hulumtimi i zellshëm disa vjeçari autorit në fushën e trashëgimisë materiale në këto hapësira, ndërlidhen me atë të Neolitit, pjesërisht identifikuara nga gjetjet arkeologjike të rënojave dhe dëmbanimeve në formën e fortifikimeve dhe të kështjellave të hershme në pjesën e Kosovës dhe të Maqedonisë, nga shtrihej mbretëria Dardane. Pikërisht këtu qëndron edhe vlera e këtij studimi, nga që shënon gamën e një kapërcimi të jetë rëndësishëm nga ai, ku Dardanët dhe Dardania janë parë si periferie botës pelasgo-ilire në antikitet dhe mesjet në hershme, të shumtën si pjesë etnike tjera, tek qendra ndikuese që në një farë mënyrë del edhe nga studimi kompleksi Papazoglu, pra studimi Përzhitës për Dardanët dhe Dardaninë bashkë me atë të Edi Shkriut, tituluar Kosova Antike, nga pikpamja arkeologjike e njohur deri më tani. Diskursin e deritanishëm të parjes fragmentare të Dardanëve dhe Dardanisë nga shkollat tradicionale të shekullit kaluar, asaj slaviste të Vjenës dhe Ilire Jugoslave, është vendosur opsioni faktorit determinues, me çka kryohen mundësitë e një redefinimi mbi rolin dhe rëndësinë që ja kishte në atë kohë, siç konstaton edhe arkeologu i njohur Neritan Ceka në studimin e tij Ilire deri te shqiptarët. Me qërast ai duke unë bështetur mbi të arriturat e deritanishme të arkeologjisë shqiptare dhe asaj përreth,
Ky detyrimi ndërtan e nxjerr si qendër të botës ilire, në antikitet, nga kohë neolitit të tutje, studimi mbështetur në hulumtimet shumë vjeçare të autorit në hapsirën e Kosovës dhe atë të Maqedonisë, inkorporon edhe hulumtimet para prake të arkeologëve të njohur Jugoslavë dhe ndërkombëtar, nga vitet e 50-ta deri në ato 80-ta të shekullit kaluar, ndër të cilat duhet dalluar ato të Qeshkovit, të cilat donse fragmentare për nga shtirje hapsinore, ndimojnë zgjedhjen e konstatimeve që autori sjell në këtë libër, për pamjen e gjithëmbarshme historike të Dardanëve dhe Dardanisë, nga hapsirat e shtirjes saj, Kosovë, Maqedoni dhe Serbi qendrore e lindore. Në këtë aspekt, hartës qyteteve Dardane nga antikiteti, si dhe tërsi saj, i mungon një pjesë e mirë e tyre, veç mas ato jashtë kufive shtetërorë të Kosovës, në Serbi, si që janë vendbanime dhe fortifikimet e njohura nga ato të Damastionit, si pas gjitha gjasave në pjesën e Medvegjes, të Najsusit, në Nisht dhe të kështjellave tjera në pjesën e Rashës, të cilat filologu i njohur Budimir i quan kështjellat fundit të Bizantit Ilir. Arkeologi shqiptare i mbetet që në kuadrë të hulumtimeve arkeologike dhe gjej format bashkëpunimit me institucionet përkatëse të Serbisë për ekzaminimin e plot qyteteve dhe lokaliteteve dardane në këtë pjesë, nga Prokuplja, Arasha deri në Nisht, veç mas të identifikimit të Damastionit tashmë të identifikuar në hapsirën pranë Medvegjes. Me gjatë gjendet edhe enigma e faktorve kulturore dhe politik, e trekën si një disë Dardanëve, Pajonëve dhe Makedonasve, ndërsa të Nishje deri në Timok, gjenden ato të raporteve me shumë paqartësi, mi disë Dardanëve dhe Tribalve e Thrakasve, mi cilat mbështeten edhe spekulimet e formacioneve politike në mesjet, veç mas atyre gjatë kohës së Bizantit, kur ata dali në skenë e që historiografia serbe të shumë të një ka interpretuar për qëllime hegemoniste. Në këtë aspekt, studimi për Dardanët duhet vlerësuar si një punë teje të rëndësishme, që duhet vazhduar dhe sforcuar gjithandej hapsirë geografike Dardanë, në mënyrë që binarët e tanishëm në të cilat po vendoset parja arkeologike e Dardanëve dhe Dardanisë, si qendër e botës antike ilire, të bartet edhe në planin e gjithëmbarshëm historik. Ilirët duhet theksuar janë ndërbanorët më të lashtë nga dishullit ballkanik. Ata janë autokton, kulturën, gjuhën dhe tiparet antropologjike ilirët i formuan vendin e tyre në pjesën perëndimore të dishullit ballkanik. Aty bushkrimtarët antik i përmendin veprat e tyre. Trebat e shtrirjes popullsisë ilire janë mjaft të gjera. Ato përfshin të gjithë pjesën perëndimore të dishullit, në veri e deri te Egjiria Mbrakis apo Prevezës në jug, kurse në lindje deri te tokat për Rrethriqeni Tohri, grupet veçanta ilirësh u vendosën edhe në Italinë e Jugut. Ato janë fiset me sape dhe japike. Emri ilirësh faqet në veprat antike që në shekullin e 5 para Krishtit, kurse emrat e disa fiseve ilire fillojnë e përmendën që në shekullin e 12 para Krishtit nga Homeri. Por koha e formimit etnosit ilirësh shumë e lashtë. Fillimet e origjinës ilire janë që në mesin e mijë vjeçarit 2 para Krishtit, që nga periudhe e bronzit të mesëm, kur fillojnë të formohen tiparet etnike ilire. Faleminderit.